إيطاليا. Që ka dhënë me lujtë e përshëndet në hatin mirë se ardhja, faleminderit shumë. Ashtu Ibrahim Vokshi e përshëndet në hatin për shoqen e hatin në valë edhe pas Ibrahim edhe tërë, faleminderit. Samedini edhe Malushi për Nehatin sa më të mira në jetë edhe më të thërë muzikën Bekim Bokshi për familje Nehatit në valë edhe më të thërë Dorit Mira Bekim Ashtu Egzoni Egzoni special për nonën e vetë që ka dalë me valzue edhe më të thërë muzikën Dorit Mira Be Egzon Bigu që kanë dalë me lujt edhe për shëndet special 2 tezak të vetë Edisonin edhe Egzonin sa më të mira në jetë me shumë e rofë ashtu Afrim Fadili special për Nehatin për shoshin Nehatin në valet të rritin e vla për shoku në vetë në ngusht fandiri shumë ashtu Bakim Emeti për valë Nehatin edhe për shoshin e vlaut Nehatin Bakia me dhe tëra të rritin e vla Ashtu Hajdari, për të zakon e vetë në hatin, i të shionë mirë se ardi me krejtë familje, edhe po thotë ja këthjefshim për tjemi, inshallah. Vjerë me njëzit herë, të rinjë në batë. Ashtu, Avni Vokshi, për në hatin edhe shoshin në hatin në valë. Edhe ekstra për djallën e ti, Egzonin, për thotë. Vjerë me dhe të herë, fandit. Ashtu dhe Pashkim Vokshi, për shëndet në hatin me tjemë, Për shoshe në hatit me dhe të rëm Arë dhe Sadri Mokshi E për shëndit në hatit sa më të mira në jetë me tjemë të vend Sadria për shëndit lo një zime 50 të rëm Zotit ma shme shetë ma Arë dhe We'll be right back.
te hajdari sot O kalko nakim I ka var dhe te zaki sude I ka var ne hati Abre ne hat beg Baso tu po shnet Shë je var ne hat Po beson dhe me djeme Son dhe me djeme Që ka thonë e këzoni Këno ma nonën demo Këno ma nonën deme Du me të kru e këzoni pasit Sol të ka daldale Se të ju isha dhe Isha më shko fleke Ja këno fësha në hatit Po më qëta e vlate O dhe shëta e vlatë Zotit lash dhe hatë E shumë o bere qëtë I shumë në i banket dhe hatë Zotit e më petere Lere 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 Vazhdojnë pra me familjen e Afrim Fadilit Miki Shpies Familia e Afrim Fadilit